Gjykata e Shkodrës ka dënuar me 10 vite burg Ergys Maljan për vrasjen e Endri Mustafës në 17 maj të vitit 2021. Ergys Malja akuzot për akuzën e vrasjes me paramendim, kryer në bashkëpunim. Për Maljan, prokuroria kërkoi 12 vite burgim për shkak të moshës së tij të mitur. Sot gjykata vendosi deklarimin fajtor dhe dënimin me 10 vite burg. Pala mbrojtëse ka kërkuar deklarimin fajtor, por në rast se gjykata nuk bindet për pafajsinë, avokatët mbrojtës kanë kërkuar që Ergys Malja të dënohet vetëm për veprën penale moskallëzim krimi, duke qenë se është personi i fundit që e ka atakuar. Gjykata nuk ka pranuar këtë kërkesë të palës mbrojtëse, duke e dënuar me 10 vite burgim të riun. Pothuajse një vit më parë, shtitasi Endri Mustafa, 32 vjeç, është gjetur i vrarë në zonën periferike të Livadeve në Shkodër, në breg të liçenit. 32 vjeçari u çullua me 5 plumba në trup, mes të cilëve edhe një në pjesën e gojës. Endri Mustafa rezultonte prej 3 ditësh i zhdukur. Nga dëshmitë e familjarëve bëhet me dije se mbrëmjen e 15 maj 2021, ai doli nga banesa e tij rreth orës 22, pas një mesazhi që kishte marrë në telefon, por që nga ai moment nuk është kthyer më në shtëpi. Pas humbjes së gjurmëve, familjarët kanë bërë denoncim në polici, ndërsa mëngjesin e 17 maj të vitit të kaluar, Endri Mustafa është gjetur i vrarë në një zonë të Livadeve nga një peshkatar i rastit.